Mirëdita, si kalua? Mirë, si jeni ju? Kokë ndjes, nuk duam t'ju shqetësojmë, por ne vim nga televizioni Scan, trajtojmë një rubrik që quhet Trokitje. Në këtë rubrik ne flasim me familjet shqiptare për mënyrën se si ato jetojnë ekonomikisht. Unë do kisha pasur shumë dëshirë në një intervistë në zonën ku ju jetoni, im në një zonë, në zonën e freskut, pak a shumë sikur se njihet. A kishe mundur të na jepje pak nga koha jota? Patjetër, patjetër. Shumë faleminderit. Mundemi? Shumë faleminderit që ju përgjigjet Trokitjes dhe na ke vendosur pikërisht në ambientin ku ti jeton. Shumë faleminderit. Ndërsa un kam kënaqësinë të flas me Zotin Haxhi Musha. Zoti Haxhi, ju jetoni në këtë shtëpi i vetëm apo me? Me çunin dhe me noshën e çunit, nosha ime. Domethënë, ne jemi një familje 4-5 ndarësha? 4 veta, 5 veta me gjithë vajzën e vogël. Zoti Haxhi, statusi juaj, i punësuar, pensionist? Nuk kam dalë pension, kam 3 vjetë e ca, që kam dalë. Po, vazhdoj për nëve këmar një dyqan me qera, edhe shtyvim me të. Shtyvim, Mihel, se nuk rritë kotë. Sa vite e puni keni? 39 vjetë. Ku keni punuar më erët? Unë 5 vjetë kam punuar kërë dështë në thali Lena Brekës, Lenin që është në atë kohë. Nga aty pasaj, me vizit kujtje në Elbasan. Këm marru Harry Fulcin në 7 vjetën, për i ku me 7 nëndori që i quash, nga në e pasaj në Elbasan. Këm shku direkt e përgjegjës, kërkon dhe Elbasan i kërkon dhe kuadra të erë. Dhe ju sigurisht jeni pjesë, keni qenë pjesë e kualifikuar e kuadrit që kërkoj. Pa tjetër. Keni përfunduar studimet dikur për çfarë drejtimi? Në elektrik, gjithmonë për elektrikun, asë gjë tjetër. Si e kujtoni atë periudhë në metalurgji, kur gjatë kohës keni punuar të paktën në aspektin ekonomik, flasim? Po, që kom qenë unë, deri pa arrit ke 90-a, mi qenë mirë, si thamë, shumë mirë. Vitet para 90-ës? Unë rogë nuk pas mirë, nuk se ka punu në spital, ka ka që vitë edhe ajo, ka dalë pension. Edhe ajo në pension, do me dhënini dy pensionistë, është djali, nusja edhe një vajzë e vogël. Në këtë familje, ku ne edhe po zhvillojmë intervistën, zoti Haxhi, a jeni të gjithë të punësuar? Po, të punësuar. Dy pensionista po, edhe nusja. Po mendoj për pjesën tjetër të familjes. Edhe nusja merret me kush e thirr për Gjilbona, e ka presionin e vet edhe ajo. Edhe unë po në dyqan atje, merrem me gjithë ato në ditë shtëpiake. Ai sa kemi mundsi. Më thënë, ju një të dy pensionistë, po ende punoni. Po. Në momentin, do më thënë, kur jepet mundësia. Po, kur jepet, apo në jepet mundësia. Sa orë për shumë të punonë në ditë, sepse për mundet që ke një dyqan? Një gjë, tu kanë marrë numër në telefoni dhe kush ka nevoj, direkt merë në telefon, edhe jemi detyruar të shkoj. Krasuar? Për stufra, për shdo gjë, që i kanë familjarët. Po krahasuar për shumë me më herët, a ka rënë interesi i shqiptarëve për të riparuar pajisjet elektroshtëpiake? Një gjë. Apo? Interesi në Shqipëri kanë hy madhra jo cilësore, jo të gjitha cilësore. Kështu që ai merr për shembull një elektrikë të papërdorur direkt nga dyqani. Shkon 3-4 muaj prishjes. Kështu që nuk është mall cilësor. Dhe është i detyruar ta reboroj? Ta reboroj, pa tjetër. Po që me të pajisjeve janë të shtrenjta si mendoni? Po, që të dhe atë në rasin si u blini diçka për të riparuar? Një pajisje, për shumë, një levatrice që mund të shidhët shumë më lira, e shetë shumë më shtajtë. Dhe mund të bëjmë për shumë një krasim, krasim të thjeshtë? Një të qmim, për shumë? Po, ka varion, për shumë, më të amash 150.000 një levatrice, të përdorur. Po nga të tipet e fara, jo Kandi, jo Kudiun, jo Bosch, Gjerman, që kanë pasurin atë kohë. Kurse sot më të marrë 500.000, 900.000, shkon. Edhe 900.000. Edhe prap janë mjë cilësore. Cilësi më e dobë? Më e dobë, pa tjetër. Më e dobë. Zotja Gjini të dy pensionisti, kurse thatë, sa e shkon pensioni, vetëm i juaj fillimisht,
Breq shumë vite punë. Ka 200 gati 250.000. Sepse ka pas rrogën më të mirë kohë të fundit. E ka ka pronon sa drejon. Po. Por sa un 207.000. 207.000. Ai dëgjoj se un fak dola një vit para kohë. Po me gjithë kisha vajzën e i hodha e përgjyshe, ka përnu i vite gjysë këtu në, në Tiranë. Kanë qenë me këto sahatët. Pa. Kontrol dhe vullosje. Dhe vullosje. Në ka ardhë mojtë honës. Djali dhe, dhe nusja e ti, që e thonë bashkë me ju, dhe ato janë të punësuar, apo jo, sigur tha. Sa mund t'jenë të ardhurat, pra flasim gjithsesi për një familje ku... Ka pasro këtë mirë, po unë në lunë, jo kafja, jo këgjë, jo këto pijet, jo singarja, sepse është menaxher, ka klubin. Po vjen këtë 500.000 shia e vitë. Vetëm nga djali? Vetëm nga djali. Po 600 e ka nusja. Pra mund të flasim, zotja Gji, që ju gëzoni në të ardhurat të plota, të majme, do të jaun. Në thon... me kredi akoma. Po, më të regoni. Me kredi, se për shambull, në Elbasan që i qita shpirë nun, ishte qëmi me tullta. 90 milion e shqita unë. Shpinë që kishit ta po? Kishim në Elbasan. Kurse këtu, u morë 60 milion. U morë 60 milion, ndryshonë, sigurisht është dhe aje ndryshimi... Edhe pse jemi faktikisht në një zonë periferika. Tre fishi, unë e këmë marrë me 500 euro me 24 orë. Kjo është shtëpia juaj, do më thonë, e keni marrë me kredi, keni shtuar do më thonë para, por është ambienti juaj. Nuk paguani qira? Ja, ja. Tek dyqani që punoni? A ke paguaj qira. Sa shkon? 7.000, mund. E përballueshme? Po, herë përballueshme, herë jo, se kështu është. Qik zonë dhe thellë, zonë dhe futur. Se nuk jenë kryesore, për shembull, tjera, mund të vi, mund të ketë divizje më shumë. Nuk ka lëvizje. Nuk ka aq sa duhet të ketë. Zotja Gjip, nga gjitha jo shumë, për shumë që meret. Për qëfar shpenzoni më shumë? Po, që unë i ka një kredit makinë, se mori makinë tjetër. A janë të shtrejnëta dhe kredit për makina? Po, të shtrejnëta, sepse patë një Ford Focus, atë e shqiti se filloj, mori një tjetër në Gjermani, pasaj një Benz. Po, duhet shtuar, se shkoj 6.000 euro. Kështu që paguajmë edhe sa kredia ne edhe sa nga makina. Edhe për të ushqyer vajzë vogël po do i do gjitha ato. Janë dhe shpenzimet e një fëmijë të vogël në familje. Flasim pak për ato shërbime që jeni vetë të detyruar ndonjëherë t'i paguajmë shtetit, një faturë energjisë elektrike ose një faturë uji ose diçka tjetër. Në fakt tuaj që i gëzon më eftose sa poshtë. Mm-hmm. Për shembull unë muajnë dhjetor, janar, më pagu nga 170.000. Vetëm drita? Dhe ashenësor, vetëm drita. Këto pensionerët. Mm-hmm. Mendon që e justifikon ke shpenzuar për aq, apo? Shpenzuar, shpenzuar. Dukat që janë erë nesë. Arxojnë të gjitha, e hekuri po, atricia po, leve sevilja po, kështu që janë të gjitha, stufa po. Kështu që i hargjohet, nuk... As kërkush më s'tho se, jo, ma unë kam përnoj me gase. Arë vetëm, një, vetëm furë e stufës, që është me dy palirstenës a poshtë e lartë, hargjohet sa dush. Në fund të muajt, a rini të kurseni? Pa tjetër kursin. A flasim pak për këtë të luta? A del, do më thëmë, për të kursuar? Qëfar me ndoni të bëni me ato kursime? Të investoni diçka tjetër? Apo si e planifikoni? Të shikëm ndryshojnë gjona, nuk e pëlqen kjo, do marrim një kanë, do marrim një tavolinë, do marrim... Për mobilimin e shpisë, për shumë, për të rimobiluar. Vetëm për shpinë, asë për gjo tjetër. Ma një pushim për familjen tënde, një pushim nuk do ishte problem. Jo, qoni për shumë ka ikë, me nusën në Greqi, ka qenë një dy herë, bilesë. Unë për vete non-stop, nuk dalë fare. Në zotë ja gjithë, të bëja du me thënë një pytje për ta përmbyllur kështu intervistën tonë. A më ndonë se të qëni t'i punësuar sot në Shqipëri është fatë? Më thënë me rogat të tila, me rogat të larta, a mund t'jetosh mirë edhe në Shqipëri? Jo. Në Shqipëri me këto qeveri që vinë edhe ikin gjitha ditë, se luftojnë vetëm për vete, vetëm për të moshë gjepet e tyre, nuk shikojnë ku është populli. Bëjnë luft vetëm kush mund të zonjë vend. Kush mund të vjetë ministrë, kush... Kështë që... Vështirë është... Për njerëzit është vështirë. Është vështirë.
duhet punosh shumë, duhet mundohesh shumë. Një jetë punë me pensione të vogla? Po. Pensionet janë të vogla. Ka akoma se këta sen gjohit si këta tonat. Po ka këtë marrë nga 56.000 lek. Që dhe bojnë 56.000 lek? Një fshatarë, po ka tokë, që tokë e? Njëzit ikin se nuk duhen edhe të punojnë këtu në Shqipëri, se thotë, do ikim jashtë, po marrëm i cikë më shumë edhe. Po, si thona sa i kuriron të vetë vetë. Ajo është baza. Aty ku ke linë, aty duhet punosh. Mostikën mos t'i shërbesh grekut e gjermanit apo tjetër tjetër. Sa në fund zis do marrësh, nuk do merresh me asgjë tjetër. Kuptoj. Mirë. Zoti Haxhi, unë t'falenderoj shumë për këtë intervistë. Faleminderit shumë që ju përgjigjet rrokitjes time. Shpresoj që ky bollok që ke në familjen tënde të jetë gjithmonë. Shumë faleminderit për teje. Faleminderit edhe juve. Qëherët. Faleminderit. Në miqë të rubrikës Rokitje, ne kemi qëndruar me Zotin Haxhi në ambientin e shtëpisë së tij. Një familje në fakt kur përpos dy pensionistëve të gjithë të tjerët janë të punësuar. Një ekonomi që do e quanim një ekonomi mesetare normale për të pasur një test të mirë edhe në Shqipëri. Ne kemi qëndruar kështu me këto të rokitje të kësaj radhe, ndërsa të tjera na presin në vijim. Deri atëherë bashkë, miru pafshim.